Si që tham, nga data 6 deri më 10 shkur do të mbahet në Sanaremo Festivali Këngës i Mbushur, si gjithmonë me mjaft surpriza dhe risi. Dy nga netët e festivalit do të transmetohen në RTS2 në moderimin e Andri Xhahut dhe Elona Jancellarit, ndërsa finalja në RTS1 do të shtunë në mbrëmje. Unë kam qenë shpesh në emision e tyre shqiptare si ftuar, por sot kam kënaqësinë që të jenë ata të ftuarit e mi. Po flasi për Andrin dhe Elonën. Mirëseerdhë. Mirëseerdhë Marion. Faleminderit për që pranuat ftesën tonë. Çfarë sjell ky edicion i ri? Është kënaqësi. Në fakt, Sanremo si vjet vjen me shumë risi dhe ajo që e bën do ta bëjë të veçantë këtë Sanremo janë çështjet sociale që do të ngrej festivali si një zë shumë i rëndësishëm problematikave të ndryshme me cilat po haset Italia. Nuk e di Andrin nëse mund ta them detajin e hapjes së festivalit, po, sepse parashikohet të ketë një detaj shumë interesant, ka pasur një protestë të fermerëve vendas me traktor dhe është hamendësuar, janë hedhur zëra edhe pse zyrtarisht drejtuesi i festivalit prezantuesi i tij Amadeu nuk e ka konfirmuar. Mund të kemi një hapje të festivalit me traktor, por çuditërat e kësaj Sanremo do të presin për të parë. Ky është edicioni 74. Mario dhe Sanremo e ka treguar veten e vet që është një festival shumë i rëndësishëm i muzikës dhe nga ana tjetër ai që ka treguar Sanremo ndër vite është që nuk është vetëm festival i muzikës, por është një festival i qytetarëve, është i vendit, është i problematikave. Dhe gjithmonë, për shembull, kujtohet në dy edicionet e fundit në skenë janë gjetur mjek, janë gjetur njerëz të cilët me punën e tyre në shërbim të qytetarëve kanë kontribuar. Edhe këtë vit do të ketë mesazhe të forta, mesazhe të cilat duket sikur kanë kompluar pak festivalin e këngës radio televizionin shqiptar për arsye, dhe them me seriozitet të plot, për arsye se kanë menduar të sjellin mesazhe që kanë të bëjnë me natyrën, duke patur parasysh që çfarë po ndodh me planetin Tok, duke folur pikërisht për problematikat që ka sjell dora njerëzore që na kthehet bumerang mbrapsht me klimën dhe me gjitha katastrofat që kanë ndodhur, kështu që do të ketë një vëmendje specifike për te spektaklit garës, këngëtarëve që janë në garë, por edhe të ftuarve special që nuk mungojnë asnjëherë, italian dhe ndërkombëtar. Elona e përmendi pak më parë Amadeusin, i cili është dhe prezantuesi për të 5-tin vit radhazi në këtë edicion, por edhe drejtori artistik i saj. Po. Pse ka gjatë në drejtim të festivalit Amadeus? E di çfarë ndodh, Mario, vitet e fundit, festivali kur flas për vitet e fundit, flas për 10-vjeçarin e fundit, ka patur një audiencë në rënje, kjo për arsye se u hapën shumë festivale, por pastaj nga ana tjetër këngëtarët gjetën terrenin e tyre për të shkuar tek publiku përmes videoklipeve dhe vëmendja nuk ishte shumë e madhe. E mori Amadeus në para 5 vitesh në dorë Sanremo, edhe si drejtues i festivalit, por edhe si drejtor artistik, dhe ndodhi që në vitin e parë pati një rritje të shikueshmërisë. Pastaj tha do ta bëj edhe një vit të dytë. Pastaj u bë ftesa edhe për një vit të tretë. Kur e bëri për vitin e tretë tha nuk e bëj më. Pastaj vitin e katërt tha nuk e bëj më. Vjet në ver tha do ta bëj edhe këtë herë të pesë dhe nuk e bëj më. Nuk e di nëse do ta mbaj fjalën Amadeus, por është një emër i rëndësishëm padyshim dhe ka sjell nivel shumë të lartë artistik dhe po të vësh re në 5 vitet e fundit që e ka drejtuar Amadeus, Italia është prezantuar densisht edhe në Eurovision, madje të gjithë ishin skeptik për Maneskin kur mori pjesë në Sanremo. Tani jemi mësuar me Sanremo, me festivalin e muzikës serioze, e muzikës lehtë klasike italiane, dhe thanë çdo ky grup sharlatanësh, më dikush është komentuar, por kur u shpall fituesi Sanremos, më pas i Eurovisionit, edhe me çmime ndërkombëtare në muzikë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i thanë Amadeusit kishte drejt, kështu që ka sjell revolucion. Veç Amadeusi do jetë dhe prezantues të tjerë në netë ndryshme të ndryshëm. Po, për të gjatë, cilat janë këto? Për të gjatë 5 netëve, Amadeusi do të bashkëshoqërohet nga një prezantues. Sonte në natën e parë do shoqërohet nga Marco Mengoni, nga fituesi në fuqi i Sanremo, i cili Elona, fitoi çmimin. Elona do të më shumë dashurisë ti e do shumë Marco Mengoni. Sigurisht, po duke qenë se apo sigurisht emocionet do doja ti rezervoja për momentet e komentit, gjithsesi për publikun ti jemi disi më të rezervuar dhe më formal. Ideja është që Marco Mengoni në rregull, se besoj nuk është festivali ynë edhe surprizat për net të festivalit italian, besoj që janë edhe kryeshtar. Kështu që mos u tregosh më të cunguar për publikun tonë ditën e sotme. Andri referoi një ndjesi, një ndjesi e time personale që ka të bëjë me Marco Mengoni, sepse është një nga këngëtarët italian të mi të preferuar, kështu që për këtë donte pikërisht, për këtë ishte edhe batuta. Pra, sonte ai do të shoqërohet nga Marco Mengoni, nesër nga këngëtarja Giorgia, më pas do të shoqërohet nga komedianja Teresa Manino, po. Më pas nga prezantuesja Lorela Cucarini dhe dikur balerin, dhe në natën e 5 do të shoqërohet nga komediani, aktori, këngëtari, prezantuesi Fiorello.
Pra pak a shumë këta do t'jenë bashkëprezantuesit e të 5 tanetëve, me gjitha të sigurisht nuk do të mungojnë tëftuarit e ndryshëm, performancat e ndryshme, të gjitha surprizat që Sanremo ka rezervuar për miliona shikues anë mban botës, sepse Sanremo nuk ka në shënjesër vetëm publikun italian, por dhe fansat e Sanremos janë gjithandej në përbot. Pikërisht edhe këtu do ndalesha tek tëftuari special. Po flasim për tëftuar special brenda Italisë apo do të ketë edhe këngëtar të njohur botërisht? Ka edhe tëftuar ndërkombëtar, do të ketë edhe tëftuar italian, tëftuar me peshë, tëftuar VIP, le të themi, ndër tëftuarit ndërkombëtar do të përmendja aktorin John Travolta dhe Russell Crowe, të cilët janë konfirmuar të do të jenë, ndërsa nga tëftuarit italian do të jetë Eros Ramazzotti, do të jetë Alice Marcuzzi prezantuesja, do të jetë Chiara. Paula e Chiara. Këta janë një pjesë të ftuarve special, por do t'i shohim në hap pas hapi, net pas netë. Megjithatë ka dhe një gjë, se teksa Elona përmendi dhe prezantuesit të cilët do të shoqërojnë Amadeusin. Amadeusi ditë bëj më mirë se çdo gjë tjetër të karikojë të tjerët edhe vetëm të shijojë festivalin, sepse nuk ka shumë rol protagonizmi në prezantimet e tij dhe lë të ftuarit. Kështu që do të kenë dhe momentet e tyre të spektaklit, të mesazheve që duan të përcjellin tek të ftuarit ndërkombëtar. Dua të shtoj edhe për të rinjt, për shembull Gigi D'Agostino, që është nga DJ-t producentët më të njohur viteve 90, të fund viteve 90, dhe Bob Sinclair, një tjetër producent, sepse Sanremo përgjithsisht ka ditur që të sjell edhe zëra të rinj. Unë mbaj mend në 99 ose në 2000-shin, ndërkohë që Sanremo ngjiteshin emra të rëndësishëm të muzikës që kanë bërë legjend, në fund e ftuar ishte Britney Spears, që anatemohej me idenë e një këngëtare të re çdo në një skenë kaq të rëndësishme ku ajo s'dit këndoj, por ka ditur të ruaj balancat mirë, kështu që do të ketë të ftuar italian edhe ndërkombëtar, por me vlerë është për të përmendur faktin që këtë vit do të jenë 30 këngëtarë në garë, Mario, që janë të jashtëzakonshme, një koloratur fantastike, që nga emrat e rinj deri tek legjendat, apo jo? Përmendim disa për tyre. Po. Do të kemi një rikthim të Fiorella Manojas, do të kemi Loredana Bertè, Rike Poveri, mos harroj. Rike Poveri, pastaj grupin Il Volo, do të kemi Emma, Fri de Palma, Analiza, e shumë këngëtarë të tjerë, The Colors. Pra një mori këngëtar është të njohur, të cilët kanë fituar reputacione me performancat e tyre në festival, por edhe hitet që kanë publikuar në fushën, në arenën muzikore të Italisë. Po, duhet përmendim edhe një detaj tjetër, Elona, që është shumë interesant, që këtë vit kemi një rikthim të fituesve. Dhe këtë dua ta sjell si mentalitet, edhe për ta lidhur pak me festivalin e këngës në radio televizionin shqiptar. Shpesh këngëtarë të cilët kanë fituar festivalin janë mjaftuar me atë çmim dhe pastaj kanë patur vështirë për t'u rikthyer, se shikoj se un vi me një staturë tjetër sepse jam fitues i festivalit edhe nuk e kanë të lehtë të rihyjnë në garë. Ndërkohë që në Itali vetëm këtë vit ndodh, kemi Mahmud që ka fituar Sanremo, kemi Il Volo që kanë fituar Sanremo, kemi Diodaton që ka fituar Sanremo, kemi Emma Marronen që ka fituar Sanremo, na do më. Do të thënë janë shumë. Edhe konkurenca do të jetë shumë e fortë. Shumë e fortë. Pastor një fitues përfundimtar që do të përfaqësojë dhe Italinë në Eurovision. Po, si e kishte thënë Amadeusi për çështjen, apo e kishte thënë Marco Mengoni, që nuk ka rëndësi. Nuk ka rëndësi nëse nuk ka rëndësi nëse është një grua, por rëndësi ka kënga, ka pjesa që do të. Se pyetja ishte që fitoi një burr vitin e kaluar, është momenti për një grua këtë vit, dhe ai tha që ka rëndësi kënga. Kështu që mund të ketë janë shumë të mirë, por është për të parë edhe se si do të jenë këngët, niveli këngëve, por nuk dyshojmë fare te kjo pjesa se e dim si është muzika italiane dhe këtë artist. Edhe një detaj për sa i përket hapjes natës së sotme, festivali Sanremo do të hapet me një homazh për Toto Cotugnon, këngëtarin e famshëm italian, pjesëmarrësin e disa Sanremove, madje ai është këngëtar italian me më shumë çmime të dyta të fituara përgjatë këtij kompeticioni të këngës muzikës italiane, dhe festivali orkestra do të bëjë hapjen e Sanremos pikërisht me një homazh për Toto Cotugnon. Ky ishte një nga detajet, pastaj detaje shumë interesante ka për sa i takon skenografisë. Skenografi është skenografi legjendar, i cili e ka konceptuar skenografinë si një lule në hapësirë. Madje duke ardhur për shtat edhe mesazheve sensibilizuese për natyrën që e theci më parë Andri, që do jepen gjatë netëve të festivalit të Sanremos. Edhe për qenë pak me këtë stilin futurist edhe një lule në hapësirë për treguar që ka ecur, sepse është dhe shumë teknologjike skena këtë vit dhe është bërë nga Gaetano Castelli, po mos e heqim emrin e vajzës. Vajza e tij Maria Chiara Castelli që kanë punuar të dy për të disatin
vit për të realizuar këtë skenë fantastike, të cilës do t'i mungojnë lulet. E vetëm lule që do të ekzistojë, është një lule gigante në hapësirë, e konceptuar me një vizion shumë futurist, për shkak të ngushtësisë që të lejon skena e San Remos. Se teatri Ariston është shumë i vogël, fakt. Po, është shumë i vogël. Skenografit i është dashur të thyej pak atë konceptin e tij fillestar me një shkallë kryesore e cila t'jep iden e përjetësisë, por ka realizuar dy shkalla anësore. Një detaj shumë interesant, Andri, është edhe fakti i LED-eve, të cilat janë instaluar tashmë në skenën e Ariston. Lexova që ishin rreth 7 metra katror LED-e për rreth prapa skenografis, poshtë orkestrës, pra të gjitha me një të cilat të sjellin një lloj dinamike, lëvizshmëri, pra shumë vizionare kjo skenografi, shumë futuriste dhe me detajet të jashtëzakonshme. Dhe duhet të them një detaj tjetër, Mario, sepse sot teksa ishim në transmetimin e jetës shqiptare, një nga të ftuarit po na thoshte kur është San Remo, nis sonte në RTS, edhe më vjen mirë që është tani e asociuar San Remo me Radio Televizionin Shqiptar si një ekskluzivitet i Radio Televizionit Shqiptar. Një tradit. Po dhe si një bitja gëzim, që ne shpesh bëjmë me Radio Televizionin Italian Rain, e famë shumë bitja gëzim për emisione, për skenografi të ndryshme, që kohët e fundit ne kemi parë shpesh në ambientet e Radio Televizionit. Po flasim për këtë festival që është mjaft i njohur, dhe unë po lexoja pak më parë në mediat italiane, që kishë kushtuar vëmendje dhe faktit që këtë herë për herë të parë do të votohet edhe nga dëgjuesit e radios. Po, në fakt ti është një gjë që ty të prek, sepse ti je çdo ditë. Ajo që më pëlqeu dëgjuesit e valëve të Radio Tiranës, kështu që është diçka që të prek dhe ty. Po, më pëlqen fakt sepse gjithmonë është ndarë mes televotimit, mes jurisë së shtypit që përfshin aty radio, televizion edhe web dhe kanë konsideruar pastaj juria demoskopike për shumë vite ku kanë qenë personalitete të fushës së medias, të tekst shkrues, muzikantë etj. Radhë, dërsa këtë vite kanë quajtur juria e radios, ku do të jenë personalitetet e radios, në fakt që do të kenë hapësirën e tyre të votimit, një 33% është në votimin final. Dhe që padyshim, kjo është një nga ndryshimet, një tjetër risi që sjell festivali këtë vit është edhe fakti që këngët do të interpretohen që në natën e parë të plota. Vitet e tjera i kemi dëgjuar gjysmat natën e parë, gjysmat natën e dytë. Këtë vit do t'i dëgjojmë që në natën e parë do të zbulojmë kureshtin, kjo edhe për t'i dhënë shikuesve mundësinë që të njihen më mirë me këngët, të ambientohen edhe të votojnë për ditën e natës. Edhe një renditje provizore me sa lexova ditën e sotme. Për secilën natë do të ketë një renditje provizore që nuk është përfundimtare. Nuk është përfundimtare, por tregon një lloj trendi, tregon një lloj tendence ose një lloj prirje, për ta thënë më shqip, se si do të jetë ajo çfarë publiku pëlqen, por është vetëm pjesa e publikut, sepse juritë e tjera do të votojnë në momente të tjera. Dhe siç po e thoja pak më herët, një ekskluzivitet i Radio Televizionit Shqiptar, meqense shumë mund pyesin kur dhe ku mund ta ndjekin, rreth orës 20:45 në RTS2, në 4 netët e para dhe finalja e madhe në RTS1. Për dëgjuesit e radios, për ata që janë në lëvizje dhe së shohin dot në ekran, në Radio Tirana 2 4 netët e para dhe në Radio Tirana 1 finalja e madhe. Ishte grupi Maneskin, ndjes. Kishte për të thënë diçka? Jo, doja të thoja që a doni më shumë informacion se kaq. Ishte grupi Maneskin që para 2 vitesh fitoi Eurovisionin. Po. A ka Italia potencial këtë vit për të shpallur sërish fituese nga radhat e saj? Italia si një nga 5 vendet e mëdha që kontribuojnë financiarisht më shumë se sa vendet e tjera për Eurovisionin, edhe duke patur parasysh se çfarë industri muzike ka dhe sa zhvilluar e ka pjesën e televizionit, të biznesit edhe të parave të tjera me radhë edhe të mbështetjes nga ana e shtetit, patjetër që është gjithmonë gati. Këtë vit nuk mund ta them dot sepse nuk i kam dëgjuar këngët, por me zemër unë do doja shumë që Diodato për shembull që u shpall fitues para 3 vitesh dhe nuk shkoi dot në Eurovision prej pandemisë, të kishte një shans të dytë. Emma Marrone që është një këngëtare jashtë konshme, por nga njerë njësemi nga emrat e mdhejnë, por mund dalin të rinë që bëjnë qëndim, si që ndodhin dhe... Po, absolutisht, edhe në festivalin tonë, që jepet një dorë shumë e madhe të rinjve, edhe me Maneskinët, për shumë, me që se i përmëndëm, merrin pjesë për e të parë në festival dhe shkëlqyen edhe triumfuan në Eurovision. Italia ka gjithmonë potencial, por këtë vit ka dhe një potencial shumë të madhe dhe Shqipëria me Besa Kogdhimën. Ne pam edhe këngët që kanë dalë deri tani dhe unë me ato parashikimet e mia, me prognozat e mia, mendoj që Besa do të ketë një prezantim të mirë. Është një këngë shumë e bukur, Besa një artiste shumë e mirë, edhe me zi presim të shohim, po kako do flasim prapë së sot dhe sot për narrativin tënd ti urosh një gurt mirë Besës në këtë festival. Gjithmonë. Si u prit alarmi, nuk ishte vetëm lajme të mira ky fillimi i festivalit San Remos. Por kishte edhe një alarm për bombë në pranë
teatrit Ariston, e cila u shoqërua me panik, kam përshtypjen nga këngëtarët, por edhe organizuesit. Si ishte ky lajm? Si u prit? Mediaset e ka në traditën e saj që një natë para fillimit të festivalit organizoi një mbrëmje festive me të gjithë pjesëmarrësit dhe në këtë eveniment kishte edhe shumë pjesëmarrës bik të këtij festivali, të cilët ishin mbledhur së bashku me shumë të ftuar të tjerë edhe aktorë të këtij festivali për të festuar, le të themi, atë momentin para hapjes së pari të festivalit, ndërkohë që mbrëmja është prishur nga një telefonat se në ambientin e vilës ku po zhvilloi festa pranë sallës së Sanremos ishte vendosur një bombë edhe menjëherë të gjithë të pranishmit kanë marrë njoftimin edhe shumë seriozisht edhe mundësinë për të evakuuar, kështu që është krijuar vërtet një situatë kaotike, janë parë shumë prej artistëve të vrapojnë në për rrugët e ambientit për jashtë edhe më tutje, dhe madje janë shprehur se kanë qenë shumë panikosur dhe shumë qetësuar për këtë ngjarje. Kujtojmë që edhe një vit më parë ka ndodhur e njëjta sken ku në ambientin jashtë godinës së Sanremos është gjetur një pako me eksploziv, por fatmirësisht ajo ka arritur të neutralizohet nga policia. Ndërsa alarmi i dieshëm u konsiderua i rrem, ishte i rrem, por krijoi një lloj paniku e disa gojë të liga pasaj thonin që ishte e gjitha për vëmendje që edhe për ata të cilët nuk e dinin që fillon Sanremo e morën vesh alarmi për bombë. Kështu që nuk e dinë se është pjesë e marketingut, është e tmeshme me gjithatë panik që mund ketë shkaktuar, por e rëndësishme që nuk ka diçka serioze dhe ajo që duhet nënvizuar është që Sanremo, një qytet shumë i vogël në veri perëndim të Italisë, te mbushet jo vetëm nga turist, jo vetëm nga staf, organizator, nga artist dhe nga shpura e tyre që i shoqëron, por vinë edhe shumë trupa shtes për të siguruar rendin, qetësinë, edhe gjithçka të shkojë sa më mirë sepse siç e kanë si shpresë Sanremo e Sanremo dhe gjithë Italia shkon Sanremo në 5 netët e festivalit. Si për publiku shqiptar, ne kemi shumë shqiptar në Itali, të cilat janë tifoz të zjarrt të muzikës italiane, po edhe këtu Shqipëri, që e preferojnë tepër. Absolutisht, unë madje këtë po i thoja dhe Elonës, meqense për Elonën do të jetë përvoja e parë dhe po i thoja Elonës që po i tregoja pak se çfarë ndodh me gjatë momentit të komentit dhe i thash kemi shumë shikues, kemi shumë fanatik, po pa përmendur emra, i përmenda edhe disa nga këngëtarët pjesëmarrës të festivalit në Radio Televizion Shqiptar, ndër vite që na ndjekin, që ndjekin familjarisht dhe ndjekin me përkthimin shqip për familjarët që ndoshta nuk e dinin italishtën edhe ka një audiencë të vetën sepse jo vetëm Sanremo, por në përgjithësi muzika italiane ka një vend veçantë në shijen muzikore të shqiptarëve. Kështu që dhe për më tepër pastaj Sanremo, që është një festival që frymëzoi dhe festivalin e këngës në RTS, kur flasim këtu e gjeshjet e dy vite më parë, sigurisht që ka fanatikët e vetë që mezi e presin për ta ndjekur dhe ne gëzohemi shumë që gjithnjë më shumë shtohen dhe jo paksohen. Dhe nuk është vetëm Shqipëria, janë dhe disa shtete të tjera që shprehin interesin për të parë Sanremo, sepse tani më Sanremo nuk është vetëm një festival i italianëve dhe italisë, por është më i gjerë se kaq. Ne mbyllim kështu bisedën së bashku me thirrjen që publiku të ndjekë netë e Sanremos në RTS 2 dhe finale në RTS 1 në moderimin tuaj. Faleminderit Mario, edhe faleminderit, jam jashtëzakonisht mirënjohës se mundësisë që më ka dhënë Radio Televizioni Shqiptar me në krye Alfred Pezën për të moderuar këtë eveniment pas projektit të madh që më është besuar për jetë shqiptare, sepse personalisht besoj edhe për Andrin, ne jemi rritur me muzikën e Sanremos, unë mbaj mend që në vitin 97 mësoja në le të themi në mënyrë shumë serioze këngën e Jalize, e cila fitoi me Fiumi di Parole, kështu që nderi dhe kënaqësi për mua të jem. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe shumë suksese sot. Faleminderit. Faleminderit.